Hellenskin, dhe do të paraqiten këtu, i falenderojmë shumë për kontributin e dhënë, për mundin, për profesionalizmin e treguar. Mehmet Gjemali, koreograf dhe kryetari juris. Luljeta Braha, koreografe. Visar Munishi, etnomuzikolog. Shaqir Hasi, profesori muzikës dhe Bajram Murina, muzicien me përvojë i folklorit burimor. I ftojmë në skenë. Mirë se erdhët. Përshëndetje të dërguar. Ishte më mbrëm. Përshëndetje të veçantë shkolla e për shtetin artistik. Organizativ të këtij festivali që për të ketë ka arritë të vinë një kombinacion të jashtëzakonshëm. Mjerët me krye me kryetorin e komunës së Rauvecit, zoti Smajt Kosumit, që me vërtet ja ka arritë Smajt Latifit, të faktë, me kërëtë. Dhe ka kërë në Smajt Latifit, ja ka rritë që dhimi që në festival të ketë një prestiq të jashtë akonshëm e që në vërtet ka rritë edhe në për festivalet tjera që ka një po suksesit të mbohë, kjo është një dhe më të suksesme. Juria profesionale sonte në vërtetë ka fost diku të jashtë të shumë shumë të vështirë, sepse ka marrë pjesë në zonë të shumta, të cilat kanë ofruar një program të gatshëm, folklorik, si dhe një lutje të kultivimit të vlerave artistike. Në shpirtërim. Do të fillojmë nga çmimi i fundit, o tot. Instrumentisti më i dalluar i festivalit është kavallistët Dufa Saraj. Do më thënë, për të ndarë këtë qmim, eftojmë në sren, zotriun Haji Kaluti. E janë për të ndarë qmimin. Haji Kaluti nga Fieri, miku ynë i shtrenjtë. Petë shkëntarë, një nga miqt e Bojkon Zeqës, poetit të njërë. Ju faleminderit shumë. Si pas juris profesionale në edicionin e 22 të festivalit Anadrinia Jon, instrumentalisti më i dalluar i festivalit. Ta gëzoni. Ju faleminderit shumë. Qëmimi tjetër është grupin me ritualin më të mirë që i shkanë për Katarina Jusipin Zymë. Grupi me ritualin më të mirë. Këtë qëmimi ndanë zotriu Ibrahim Kastrati, ftojmë në skenë për të ndanë qëmimin. Zotri Ibrahim Kastrati, drejtori i kompanisë sigurime dhe Sikos, një nga donatorët e festivalit për vite me radhë. Zotri Ibrahim Kastrati është në skenë me siguri apo dikun në publik. Ju faleminderit. Kjo është grupi me ritualin më të mirë, çmimi. Faleminderit. Vazhdojmë me çmimin e rondës, koreografia me dalluar që ka anëmërova biti. Gjevdet Murina, eftek në skin. Gjevdet Murina, drejtori i shkollës Rudolf Walter në Dej. E kemi Gjevdetin të ofër? Gjevdet Murina. Ndërisali, vazhdo një lutëm, ndërisali. Vazhdo një lutëm.
Valtori më i dëlluar shkon për Endret Spahiu zëri Kamenicës. Këtë që me më të ndaj zëtëri Qerim Kadiri. Qerim Kadiri, profesor i dëlluar i kimis në shkollën e mesme Gjeron Hajda Toni në Rangec. Qerimi është në shramirës i kulturës populore. Këndaj e në rëton një ndërë. Profesor i ndëruar. Profesor i falemderit. Grupi më i mirë i rapsodve për nëzënësit e shkollës Luis Gurakuqi në Nashec. Grupi më i mirë i rapsodve ndohet dëqmimin nga zotri Isa Kotin, eftojmë në skenë zotri Isa Kotin, të dëqmimin. Isa Kotin, një përmimtar i daluaj, shtetar i qëtësi, bërgosë të politik. Zotri Isa, kjo falem dirit. Ju lumë djema, në kene knaqë me përraqitin duve. Qëmi mëse i merituar? Urime. Kostumet më të kompletuara tradicionale shkon për Katarina Josipi Zyp. Këtë qëmi më të ndaj zëtëri Dervish Qadraku, eftojmë zëtëri unë në Vjenoske. Dervish Qadraku, dhe kryetore i shuar qeshës këntore, kryetore i shëqotës Adetar Arbria, por edhe kryetore i degës të burgosëve politik në Ravec. Vashdo një luta. Falderi Dervish. Loja më atraktive, shkëm për shëka Agimi Prizren. Këtë qëmim do të ndaj zotri u Binat Gashi, eftojmë në skenë. Binat Gashi, një komandant u qëtës gjatë periudës luftës në zonën tonë. Binoku nuk në aron asë njëherë dhe viziton zonën tonë sa herë t'je pëtë mësia, edhe kur nuk eftojmë, edhe kur eftojmë. Falderi shumë, Binat. Një falim dhe e zotri Binat. Shmimi Mohamed Malsori shkon për këmëtore në Merita Sahiti. Këtë shmim, këtë andaj drejtori drejtërisë për kulturinë dhe sport zëtëri Afrim Dina, drejtori urdroni. Afrim Dina, një punëtori përdojshëm, entuziasme i madhë, ka kontribuar shumë që këtë festival të ketë e curi normale. Shmimi special për kultivimin e traditës muzikore populore shkon për ansamblit Teuta Durrës. Këtë shmim do të ndaj drejtoresha shëndetësisë Zonusha Saranda Sëltëku, eftojmë drejtoreshën të aparaqitet në skenë. Drejtoresha meriton më fuqishëm të aparaqitet në skenë, me trarë tërkitje. Drejtoreshë mi se jëndër. Urime, drejtoresh falemderit. Drejtoresha Saranda Sëltëku, falemderit. Grupi më i mirë i valtarëve është kanë për shëka Gimi Prizren. Këtë që me vletan daj drejtori drejtorisë për kulturini dhe sport zotri Afrim Dina. Drejtori e anje për sëri. Falemderit shumë. Qësëria kulturore artistika Agimi, falemderit. Drejtor, falemderit. Përgjësime për shëqërin Agimi. Orkestra me daluar e festivalit shkon për shëka Bajramcuri Prishtinë. Këtë qëmim do të ndaj zotri Mustafoti, ose zotri u Sabri Pytyqi, dhe Sabri Pytyqi. Të dy prindër të dëshmorëve. Tiftojmë në skenë. Sabri Pytyqi, ndodhët të.
ju falenderit. Çmimi special shkon për grupin polifonik Çamëria. Shkon për qendrën kulturore Kaçaniku, Kaçaniku.